Shtypja parë është faktori kryesor për me pasë sukses në çfarëdo që bën, edhe në aspektin e shitjes, edhe në biznes, edhe biletë dhe në dashuri. Imagjino në takimin e parë me partnerin tënde ose me partnerin tënd, cilat janë gjërat kryesore që ti duhet të praktikosh për me pasë sukses. O, po, gjëja e parë është shumë e rëndësishme, është hulumtimi. Me hulumtu më pas me kon ke punë, me kon shoqërohet partneri ose partnera jote, çka i pëlqen, çka si pëlqen, e kështu me radhë. Mande pas që kënë ndërë që ato informata që ty të kanë me të ndimu për me ndërtu me zhvillu biseden, është vjen faza e takimit. Kur takosh me to, ty të vjen me që i përgatit mu regullu, mu të rejesh, mu përgatit më njërë matë mirë më shpen. Pas taj vjen takimi. Edhe takimi sa në shumë rëndësishëm, është pjesa e komplimenteve, i jap komplimente. Shumë bukur për dokash, i ki shumë bukur flakt, i ki knishe mirë për tren, e kështu me radhe. Krejt është ideja për me u bo mundi mirë prezencë tënde. Mandej, fillojmë me pjesën e vetbesimit. Gjatë bisedës është shumë është rëndësishme që ti me pasë vetbesimin e ne. Pra, gjatë të kësaj bisedës, për përshtypjen e parë, shumë më rëndësi edhe kjo pjesë e humorit me përdojnë, me pasë pozitivitet gjatë tërkohës, me që bisedë relaksome një ambient shumë i mirë që sa herë që kam i rënë mend për takim ose për medalj, e vetë një person me qenë ti.